Të nderuar teleshikues të Ora News, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë transmetim maraton të televizionit ton, jo vetëm në televizion, por edhe në Facebook dhe në kanalin e YouTube, për të pasqyruar edhe njëherë protestën e opozitës, e cila vjen sot në ditën e 4. Bashkë me mua do të jetë edhe Sonila Meco, kolegja ime. Sonila, faleminderit që ke ardhur. Dëgjuam pak më parë fjalën e kryeministrit Edi Rama në seancën e parlamentit. Një fjalë koncize, zoti Rama u justifikua se pas pak do të largohej drejt Italisë. Në fakt ishte paralajmëruar që do të ikte më herët. Do të ishte në Itali, por me sa duket e ka gjykuar të arsyeshme që ta mbante këtë fjalë hapje dhe të mos cilësoj më një ikës, një njeri që i arratiset protestës. Me aq sa kemi mësuar, Edi Rama do të jetë sonte në porta tek Bruno Vespa. Të paktën kështu kanë shkruar portalet, do përpiqen ta konfirmoj edhe me zyrën e shtëpit të kryeministrit. Disa portale kanë shkruar që sonte do të jetë në Itali kryeministri, në dimë intervistën që dha në TG2, duket që ka një interes edhe tek fshinjë për te Adriatikut, për shkak të rolit që ai luan edhe në Shqipëri, por edhe për shkak të zhvillimeve rajonale. Në fakt, bëti ke të drejtë në konstatimin tënd, kur thua për Ramën nuk donte të ngjante si ikës, sepse dhe përmbajtja e fjalimit duke që nuk ishte diçka e studiuar nga ato fjalimet që Rama i kalon një retret mirë në kokë dhe në stomak dhe pastaj i do ketë qenë një kështu mendimi minutës fundit për të qenë në parlament. Por unë pash shumë meme sot që kishin qarkullonin rrjetet sociale, duke treguar dy foto, ke njëra protestën dhe tjetra Ramën që ikte për në aeroport. Fotoja nuk ka qenë e vërtet, me sa duket ka qenë një fake news. Kryeministri shpjegoi që do të shkojë në Itali tek mediat italiane për të justifikuar ato pamje apo për të shpjeguar ato pamje dhune sipas tij që vijnë nga protestat e opozitës. Pra për të sqaruar edhe për opinionin publik në Itali, i cili është shumë afër, qoftë nga pikpamja ekonomike, qoftë nga pikpamja politike, pra marrëdhëniet e ngushta që ka Shqipëria me Italinë, për të shpjeguar Italisë se çfarë po ndodh realisht në vendin tonë. E para njëherë më shumë se të shpjegoj Italisë, do të kishte qenë mirë që kryeministri i vendit ishte në studiot shqiptare, të shpjegonte njëherë shqiptarëve, sepse ka një mungesë, paktën gjatë gjithë asaj periudhe, ndihet mungesa e tij në studiot shqiptare, paktën për këtë periudhë, për të dhënë shpjegimet. E dyta, nevoja për të shpjeguar pamjet tek do të kishte ndodhur më herët, kur shumë investitorë italian u larguan nga Shqipëria dhe të rëndësishëm. Është lehtë sot flasësh për shumë italianë që jetojnë edhe punojnë në Shqipëri, që kanë vendosur të hapin bizneset e tyre, por të mos harrojmë se investitorët dhe mëdhenj u larguan. Jesa më e rëndësishme. Rama tha që pamjet e shëmtuara dhe shqetësuese, siç i ka cilësuar ai, nuk janë pamjet e një proteste popullore, por reagimi i pallatit të politikës. Beti, unë nuk do të merrem shumë me fjalimin e sotëm të Ramës, sepse pas ishte më shumë nevojë për treguar që do të merrem faktikisht sepse kryeministri kishte disa pika interesante, ku më e rëndësishme mendoj se ishte fakti që reforma do të çohet përpara me opozitën e re. Pra reforma zgjedhore, kjo ishte një nga pikat do të thënë, ai është e qartë, ne nuk dorëzojmë mandatet tona, zgjedhjet do të ketë në datën 30 qershor lokale. Njohu ligjërisht opozitën e re që po konstituohet në Kuvendin e Shqipërisë. Bërit qartë që opozita nuk ka qenë prezente sipas tij. Në fakt kjo nuk është e vërtetë për diskutimin e çështjes së taksave apo për tani mjafton të thuhet kryeministrit që një ndër le të themi proceset më të rëndësishme ai dekriminalizimit dhe në rast se do të kishte vijim dhe vettingun politik ishin propozimet e opozitës plus edhe paketa tjetër antimafia ka qenë propozimi i opozitës shqiptare dhe ne nuk kemi dëgjuar nga majoranca një lloj dëshire për të diskutuar për këtë gjë dhe për ta futur në një rendite. Nga ana tjetër dëgjova me vëmendje kur kryeministri u shpreh për financimin e opozitës nga paratë e Bixhosit, ndërkohë që nuk kemi asnjë përgjigje akoma për përgjimet, madje beri jo më larg se dje në një deklaratë, lideri i opozitës ka folur edhe për dosjen e re 184, pra përveç 339-s ku ka përgjime lidhur me mundësinë e blerjes së votës, është 184. Pra janë një sër përgjigjesh që duhet jepen një herë kush ka financuar procesin zgjedhor dhe nuk mund të jetë më argument fakti që kanë kaluar 2 vite dhe në atë kohë dhe Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim e pranuan rezultatin sepse ka qenë produkt i një marrëveshje. Megjithatë, Sonila, për cilën Lulzim Basha do të bëjmë kulpa nga mëngjesi deri në darkë. Le ti marrim me radh pika që diskutoi Rama në parlament. Së pari, Rama bëri një rezume të marrëveshjes së 17 majit, duke thënë që i lam opozitës gjithçka kërkonte. Domethënë, kryeministri thotë, morën ministrit që kërkuan, si ministri elektorale, morën kryetarin e KQZ-s dhe shumicën në KQZ, u zhvilluan zgjedhje ku kolegji zgjedhor mbeti pa punë, pra pa asnjë kontestim, tha Rama.
Opozita i kishte të gjitha mekanizmat për të kontrolluar zgjedhjet dhe që sipas Ramës ishin zgjedhje të pamanipuluara. Dhe deri këtu kryeministri nuk ka dënyer. Ka thënë të vërtetën dhe po, është e vërtetë. Gjitha kjo ka qenë produkt i marrëveshjes, për të cilën unë nisa që ta thoja, Lulzim Basha do të bëjë një mea culpa nga mëngjesi deri në darkë. Jo për faktin që dakor, të krijuar një klimë më e qetë dhe u zhvilluan zgjedhje, produkti i cilave ndihet sot, por sepse nuk u kërkua asnjëherë me të njëjtën forcë të prekej thelbi i gjithë problemit, që kishte bënte me bazën e sistemit që është kushtetuta dhe reforma zgjedhore. Kështu që sot kryeministri Edi Rama është në të drejtën e tij të thotë që po, unë nënshtrova një marrëveshje, i plotësova kriteret, i dhash mundësinë opozitës, por kjo është një anë e medaljes. Duhet patjetër të zbulohet dhe ana tjetër. Sot është në të drejtën e çdo shqiptari të di dhe sot duhet flasi prokuroria dhe gjykata. Çfarë ka ndodhur pas kuintave me anën tjetër të medaljes? Sepse ne di, shiko, Beti, e di ku është ndryshimi këtu? Ky është ndryshimi midis shtetit ligjor dhe shtetit të së drejtës. Nuk akuzon njëri këtu që nuk është respektuar ligji. Ka raste kur është kelur dhe kushtetuta, mungesa e gjykatës kushtetuese ka bërë shumë fleksibile këtë gjë. Këtu është problemi i shtetit të së drejtës, se me ligj mbahen edhe diktaturat, me ligj mbahen edhe regjime totalitare. Këtu është problemi i shtetit të së drejtës. Sot po, kryeministri ka shumë të drejtë kur flet për marrëveshjen dhe respektimin e plotë të saj me kushtet që u vendosën, edhe nga propozimi me Kalisterit me paketën plus. Por kryeministri duhet flasë edhe për anën tjetër të medaljes, që do të thotë, sot ka përgjigje që flen prej 2 vitesh në prokurori, të cilat tregojnë se çfarë ka ndodhur në terren me votën. Megjithatë, kryeministri vazhdon të këmbgul një dialog, por jo negociata. Nuk e jap pushtetin në tavolinë. Dhe është normale për sa kohë që kjo është edhe gjuha të cilën njohin edhe ndërkombëtarët dhe që në fakt një demokracia. Dihet që vota është njëti vetëm me atë të cilit mund të vihet në pushtet, është vetëm vota e cila mund të sjellë ndryshimin e qeverisë, në rast se nuk ka një vot besim apo mocion mosbesimi në parlament, kështu që kryeministri si gjuhë e përdorur tek gjuha nuk e çfartuash. Ja nuk e, ja në kërkesat e tyre, kjo është demokracia e jeni. Madje tha që mandati nuk është letër Bixhozi, duke akuzuar madje liderin e opozitës që është financuar nga industria e domethënë tani të fillosh të bësh me ligj që prej janarit të këtij viti. Absolutisht. Jo vetëm aq, po zoti Edi Rama duhet flasi për këtë, po duhet flasi edhe për tjetrën. Sa i hapur është që për të gjithë akuzat që bën sot opozita, ta vendos veten, siç e ka vendosur sot përballë shqiptarëve me të gjithë tepsin, ta vendos edhe për të nështruar drejtësisë. Do me thënë, të verifikon, madje Beti, kur flitet për mos ndëshkueshmëri, nuk janë fare për të ndalur vetëm në këtë periudhë. Ta kthej deri ku të doj kohën Edi Rama. Sot praktikisht ne kemi a mund të verifikohen të gjitha proceset zgjedhore Beti, për manipulim apo vjedhje votash. Sot ata që janë në kuvend janë më të mbrojtur se dje, sepse ka një ndryshim rregulloreje ku prokuroria ka pothuajse të pamundur në rast se ka dyshime për të kërkuar heqjen e mandatit për deputetët. Ndërsa deputetët e opozitës janë totalisht jashtë. Në fakt e përmendi dhe zoti Bogdani, ishte një çudi që pas kaq kohësh pam të shfaqet Gerti Bogdani në radhët e opozitës. Kisha parë prej shumë Gerti Bogdani. Nuk e di, Beti, unë kam komunikuar edhe për mundësi për të pasur në studio, nuk ka qenë në Shqipëri, kam përshtypjen ka qenë në lëvizjet vijueshme. Më shkruajnë tani që janë duke folur edhe një seri do me thëmë përfaqësuesish, le të themi në listat e kandidatëve për deputet, cilët kanë refuzuar të marrin mandatin e tyre. Kështu që Beti po të thoja, prandaj kisha tek shteti i së drejtës. Jo, jam shumë dakord. Gerti Bogdani këtë cilësoi që ne sot jemi më të pambrojtur se kur për të hetuar nga prokuroria. Dhe këtu gjithë problemi është ke drejtësia. Tek shteti i së drejtës mund të verifikohen kundrejt deputetëve demokratë, të cilët janë tashmë të pambrojtur. Sepse ka edhe diçka tjetër, Beti. Nëse do të vendosim të gjithë klasën politike në këtë situatë përballë sistemit, ka një problem madhor. Në qoftë se sot flitet që, okej, ne bëm gjithçka sipas marrëveshjes së 17 majit. Kemi shkuar deri diku, por nuk kemi shkuar deri në fund. Nuk janë më marrëveshje zgjidhja. Shqipëria ka dëshmuar, siç thotë Churchilli, një entuziazëm për të shkuar nga kriza në krizë të jashtëzakonshëm. Pra sot nuk mund të flitet më për marrëveshje, nuk mund të flitet më sukses sepse nëse ka diçka që prodhon krizë ciklike në Shqipëri, janë eksaktësisht marrëveshjet politike që ngrihen edhe mbi kushtetutën, edhe mbi ligjin, edhe mbi të drejtën. Kështu që sot nuk mund të jetë më ky argument. Shiko, unë kam respektuar. Jo, ky është një problem shumë i madh. Lulzim Basha duhet të kërkojë falje për atë marrëveshje, që nuk ishte drejt.
nuk sublimonte nevojën për ta prekur sistemin aty ku është problemi dhe ja ku jemi sot. Të njëjtën gjë duhet bëjë Edi Rama, nuk mund të ketë më referencë tek marrëveshjet. Megjithatë, Edi Rama thotë kërkojnë të marrin pushtetin në tavolinë për mbysjen e rregullave të lojës, por këtu jemi në retorikë. Justifikimi i madh i kryeministrit është që ndërkombëtarët nuk e pranojnë. Patjetër, ndërkombëtarët nuk kanë se si ta pranojnë. Çfarë do të pranojnë ndërkombëtarët Beti? Që po, jemi dakord që të shpërgohet parlamenti, të krijohet qeveri tranzitore. Kur e kanë thënë? Kur Beti në kaq vite, 30 vite, dhe për 15-16 vjet që kemi ne në media, sa mbajmend që kemi ndjekur zhvillimet, kur e kanë thënë? Ne e dim në 21 janar u cilësua kryeministri i vendit mbushteti, do të thënë ne nuk presim që të ndërkombëtarët. Apo tani kemi llogaritë e hapura dhe me ndërkombëtarët në fakt. Dhe më mirë që ndodhi kështu sepse tani jemi në një pikë ku kthehemi në pikën 0. Dhe pika 0 do të thotë ku është problemi vërtet, se deri tani kemi kuruar pasojat. Jo po të bëhen zgjedhjet sepse stabiliteti është më i rëndësishëm, jo po të bëhen zgjedhjet sepse Shqipëria duhet të vazhdojë rrugtimin integrues. Nuk ka rrugtimin integrues. Europa e shikon stabilitetin e Shqipërisë si e shikon me precedencë krahasuar me të gjithë me standardet e këtij procesi. Nga ana tjetër, pam rolin e të paktën të delegacionit të Parlamentit Evropian. Në rast se në javët në vazhdim do të ketë një delegacion që do të jetë më i lartë, në nivel përfaqësues më të lartë, nga Bashkimi Evropian, por qoftë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata janë gjithmonë të aftë për të ndryshuar rregullat e lojës. Beti dakord jam, po është konteksti shumë i ndryshëm. Tani unë po të sjell në vëmendje vetëm artikullin e Der Spiegel të pak ditë më parë, po janë një seri mediash ka folur Radio France International, një nga mediat e njohura zvicerane, po flitet gjithnjë më shumë për një kontekst të ri gjeopolitik, jo vetëm rajonal, por edhe europian, edhe ndërkombëtar. Mos e ka harruar BE-ja Ballkanin sepse po shohim edhe protestat në Beograd, edhe protestat në Podgorica. Nuk është çështje harese, Beti, kjo është një doktrinë. Vetë Bashkimi Evropian biles përkundrazi, unë dua të kujtoj, përpara 2 vjetësh erdhi në Shqipëri edhe ministri i jashtëm gjerman Gabriel. Në atë kohë, dhe po verifikoja dje diçka, kisha shkruar një artikull, dhe nëse ti nuk do ta dije që ishte viti 2017, ti po thoje po flet eksaktësisht për vitin. Pse? Në atë vit kishte dalë një rezolutë e Parlamentit Evropian në shkurt të vitit 2017, e cila kërkonte në mënyrë të qartë, pa ekivok, në Shqipëri duhet të luftohet krimi organizuar, të luftohet lidhur me çështjen e trafikut të kanabisit dhe drograve të forta. Në Shqipëri duhet domethënë një seri kërkesash për Shqipërinë që ti vendosësh në kontekstin e sotëm është e njëjta gjë. Erdhi ministri i jashtëm gjerman, deklaroi të njëjtën gjë, në atë kohë Gjermania ishte në zgjedhje, diskutoi roli i saj, dhe pikërisht sepse Gjermania është motori i ekonomisë europiane dhe i Bashkimit Evropian, vendosi që të kishte një rol të rëndësishëm në procesin e Berlinit. Ky prandaj u bë për mos lejuar dështimin e plot. Kur dështoi dhe ai si një element duke përdorur ingranazhe të tjera të natyrës ekonomike dhe financiare për integrimin e vendeve, ku Shqipëria sërish të humbi trenin e saj, nuk mund të thuhet që ka haruar Europa, ka dështuar Bashkimi Evropian në këtë doktrinë për të favorizuar stabilitetin në emër të demokracisë. Madje po në atë vit dilte dhe një deklaratë dhe studimi grupit të krizave për Ballkanin, i cili dëshmonte se që eksaktësisht ndërtimi i autokracive për shkak të formulës së zgjedhur nga Bashkimi Evropian, ku dhe integrimi nuk joshte më, sepse ne nuk mund të bëjmë të paditurin. Au deklarua deri në 2020 nuk do ketë asnjë lloj procesi që do avancojnë në kuadër të integrimit. A e dinim ne qëndrimin që do të mbante Europa në raport me zhvillimet për shkak të bombave që po i plasnin qendër të saj, me migracionin, me krizën ekonomike etj. Kështu që me rritjen e nacionalizmit. Absolutisht, dhe ti ke një rritje të retorike. Sot Europa është në një frikë të madhe për Parlamentin e ardhshëm evropian, do të jetë një parlament i djathtë, do të jetë një parlament nacionalist. Çështjen e migrantëve, me refuzimin e tyre. Kështu që nuk mund thuash që është harruar. Dështoi dhe tani kur të vjen dështimi në derë. Sonila, në këtë moment parlamenti ka ndërprer punimet për rreth 30 minuta. Antarët e Komisionit të Ligjeve janë duke verifikuar mandatet që ka dhënë dje Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për 4 deputetë të rinj. Megjithatë, janë edhe disa emra të rinj, të cilët janë hedhur në lojë sot dhe që pritet ta marrin mandatin, kanë çuar formularin e dekriminalizimit në KQZ dhe bashkë me ta pritet të shkojnë në 89 numri i deputetëve. Pra, fakti është që pak nga pak parlamenti po mbushet dhe në ditët në vazhdim opozita që ka lënë mandate do të zëvendësohet me këtë opozitë të re. Një opozitë që është apo nuk është legjitime. Erdhi dhe kjo ditë të shohim edhe këtë Zoti Klosi mbrëm fakt tha është normale se vazhdimisht nga kjo studio Blendi Klosi tha mbrëm është normale se vazhdimisht kemi pasur lënje mandate të deputetëve dhe i kishte fjalën për 3 apo 4 mandate që lihen në vit, duke harruar që në fakt kemi një lënje mandatesh në blok
4 mandate janë shumë për të quajtur diçka normale. Pra, flasim për opozitën e re që do të formohet. Do të jetë një opozitë legjitime? Më fal vetëm diçka, sepse më vjen një njoftim. Praktikisht kryeministri Rama në Twitter në Itali 24 orë për të mbrojtur Shqipërinë pas cënimit të rënd që u bë përmes shfaqjes së turpshme të dhunës partijake të 16 shkurtit në vazhdim, e cila kërcënon investitorët e planet e tyre dhe turizmin që punson ushqen 10 mijëra njerëz për Shqipërinë, më dërgon Klara nga Newsroom-i ynë. Kam disa konfirmime. Po, Klara, faleminderit Klara. Klara Dervishi. Ka konfirmuar kryeministri Edi Rama që do të jetë sonte në emisionin. Dhe më konfirmohet në fakt edhe nga burimet të tjera që jo vetëm Edi Rama në porta a porta, por do të jetë edhe lideri i opozitës Basha në intervistë. Pra, është vendosur të zhvendoset debati i rëndësishëm për atë që është duke ndodhur në Itali. Është interesante që porta a porta i kushton një emision special Shqipërisë. E bëri edhe TG2, edicioni special është rjeti qendror shtetror, kanali shtetror italian, edhe Rai 1 është kanali më i rëndësishëm. Dhe Bruno Vespa është tashmë një entitet, një institucion edhe në Itali. Është shumë interesante se si zhvendoset debati atje. Do të flasin italisht, do t'ju drejtohen natyrisht si shqiptarëve që jetojnë në Itali, për cilët ne çuditërisht kujtohemi eksaktësisht tani, sepse për emigrantët ne bëjmë samite diaspore pa ndonjë produkt real, por nuk di se si kemi integruar ne emigrantët për të bërë pjesë e kësaj, ku as vota emigrantëve nuk është se ka marrë ndonjë rëndësi të madhe. Janë propozime që janë bërë prej kohësh. Nga premtimet që bëri kryeministri, por nuk e di se edhe sa vite akoma do të premtohet vota e emigrantëve. Këto janë të gjitha déjà vu. Çfarë nuk është déjà vu dhe çfarë është e jashtëzakonshëm? Prandaj se po më përmendje pak më parë edhe zotin Blendi Klosi, nuk më thua që është normale. Ne jemi në një situatë jashtëzakonshme që ka masa të jashtëzakonshme. Ne në kushte të tjera betin, nëse do të na e thoshin, sepse edhe ne vetë si gazetar gjithmonë kemi dyshuar nëse Basha deklaratën e djegjes mandateve, heqjes dorë nga mandateve, kishte thjesht një blof. Të tërë kemi thënë, e ka luajtur dhe kryeministri si kartë, edhe politika në përgjithësi. Dhe kur thuaj luaj me blofin dhe asnjëherë nuk shkonin për te. Ore, në rast se do të ndodhte një skenar i tillë, çfarë mund të ishte gjithçka e paparashikuar. E paparashikuar, mandej ndonjë kështu që kjo hyrje e këtyre njerëzve në ato lista, dhe të mos harojmë, edhe listat kur ndërtohen, kanë një zakonisht kandidatët më të mirë, më të fuqishëm, afër partisë. Kjo është pyetja, do të jetë një opozitë cilësore përveç se legjitime? Tani, cilësore e para mbetet për të parë se ne nuk i njohim ta kandidat. Madje, vrasmendje nëse dhe vetë demokratët dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i njohin ata që janë, se duke pasur një sistem me lista të mbyllura, natyrisht janë vendosur nga kryetari, nuk e dim që telefona kanë rënë, nuk e dim që janë marrë. Disa i kanë shpëtuar kontrollit të kryetarëve, qoftë nga LSI-ja, qoftë nga Partia Demokratike. I kanë shpëtuar kontrollit, sepse e tillë është në një farmase, kjo është shtrëmbjellë çdo të kohë. Kjo është edhe një këmban alarmi që në listat e parë njerë të mos kemi më këtë sistem proporcional, të kthehemi sistemit vjetër. Shiko, ka argumente për çështjen e rikthimit tek dhe jo lista e kryetarit. Po, sepse kam dëgjuar. Kemi pasur parlamente shumë më dinjitoze kur votonin për figurat që konkuronin me njëri tjetrin. Jam shumë dakord, madje edhe 140 më duket nisi sërish parlamenti. Do të ishte edhe një parlament me më pak deputet, sigurisht që do të ishte më cilësor, por në fakt ja cili është produkti i marrëveshjes. E ndjekim ndoshta fillimin. Atëherë, le të ndjekim pak zotin Gramoz Ruçi, i cili në këto momente me sa duket do të njoftojë edhe kryerjen e verifikimit të mandateve nga ana e Komisionit Ligjeve dhe kthehemi sërish bashkë.